Ashtu si edhe gjitha dhurime qira që keni bërë gjatë ditës, namazet, dhikret, leximin e Kuranit e kështu me radhë. Para se të fillojmë me mbrëmjen, a ka mundësi me shku për një 1 metër kretë më mbrapa? Sepse po na duhet kjo hapësira, këtu është shumë e pakët për me realizu mbrëmjen. Ju lutem, kretë që ka jeni me karrika, shkoni 1 metër më mbrapa. Na falni pak për shqetësimin, po do është me kove, po këta po që? Ebra. Ale podite, vallah sto me ganishi, ale ja me dire. Gjem, van po masi me kaluen, çu me kaluen. Vrem, ju lutem. Ej, tamam. Apo dëgjohemi? Për shkak se numri njerëzve është i madh, alhamdulillah që është kaq i madh, na duhet me majt një farë rendi këtu në mënyrë që mbrëmja të shkojë sa më mirë. Do me thonë, numër 2, të gjithë fëmijët që janë të ulur në karrik leqohen me alishu vendit dikujt që është më i vjetër ose më i vjetër. Ose eventualisht letin bojë nonat e veta në prehën. A e bojnë gjithë Hajde. Do me thonë, fëmijët që janë, ata që janë matri, matreja, leqohen, që ata që janë matë vjetër, A ka dikush që është i vjetër e që është në kom, ta dim prej tash, do me thonë se ndështë asë gjatë, po ke, a shumë. E tash, mos bani zhumë. Ata që sonte janë për herë të parë, ka njerë që janë sonte për herë të parë këto. Lërgo, okej. Atëherë të informojmë shkurtimisht, ne jemi Forum Merinor Islam që funksionojmë në Kumanov, qendrën e kemi në Shkup, kemi përfaqësi gjithashtu edhe në Tetov, Kostivar dhe Prilep. Jemi një organizatë rinore që... E, lërgo, okej. Jo mirë. Dhe me liru vendin këtu se në duhet kjo vend. Për me vitja mbrëmë. E, largonu, apë. Do me thonë, jemi një organizatë rinore që funksionojmë që 10 vite me radhë. Me shku. Mundohemi të organizojmë aktivitetet ndryshme, sidomos gjatë muajit Ramazanit. Dhe prej vitit kaluar, apo dëgjojmë i apelon krejtë? Qështë më thoni? Si nësë të gjojmë, përshupim mikrofonin edhe kamerën edhe përshkojmë shpe. A, që që është barveqa? Jo, po. Më së përbun zhurë, më po. A, edhe të shupim. Të me thonë, pardje pa të miftorin e madhë që e mbajtëm këtu në shesh, në qindër, i cili ishte organizim bashkë me komunën e Kumanovës, kishim dikun vitë 600 veta të pranishëm. Gje kishim mbrëmje kuranore që po ashtu e mbajtëm në këtë vend, me lexues të ndryshëm të Kuranit të madhërisëm. Sonte... Sonte kemi paraqitur diçka surpriza, po nëse vazhdojmë me bozhurm, do t'i prishmë fund. Sonte, kemi paraqitur diçka më interesante. Disa të rinjë dhe të reja që funksionojnë të Forum Merinor Islam, qëtësisht që kanë qenë pjese veprimtarisë të Lepjumit, kanë bë një film, i cili ka një porosi shumë të mirë rënda vetës, dhe atë sonte do të shfaqem këtu para juve. Gjithashtu, do të ketë një fjalim motivues, si që patëm një mbram, dhe do të kemi paraqitje të biografive të disa shkencëtarëve
gjatë historisë. Dhe nëse fëmijët vazhdojnë me bërë zhurmë, nuk do të ketë loj për ta. Nëse nuk bojnë zhurmë, atër do të ketë loj për ta. Qysh për avojnë? Apo del dikush me full në emën të fëmijëve, a do të bojnë zhurmë, as do të bojnë zhurmë? Hajde? Kalzoj e imrën dhe mbi imrën. Arif Bajrami. Arif, këtuj. Unë? Unë... Si përfaqësuesi si fëmijëve? Unë si përfaqësuesi fëmijëve? Unë si përfaqësuesi fëmijëve? Dëshmoj dhe deklaroj? Dëshmoj dhe deklaroj? Se nuk do të bëjmë zhurmë? Dhe nuk do të bëjmë zhurmë. A pajtoni ju krejt? E dhe gjumë krejt, shkon vend, një dorë të rokitje, falim dhe për kjetë të karot. Do me thonë, fjalla u dha, deklarata u dha, tash vetëm duhet me majtë fjallën. Gjithashtu të cekim që për të freskuar keni pije të ndryshme, keni ëmbëlsira të ndryshme anën tjetër, keni libra që janë këtu afër meje dhe parfume, si dhe piktura të ndryshme të cilat të gjitha mund t'i bleni dhe një pjesë e tyre do të shkojë për qëllime humanitare. Ata që kanë kalu për para Muslim Marketit dhe Selman Turizmet e kanë po që rrinë aty disa thrinë dhe treja, bëhet fjallë për shporten e Ramazanit, e cila është aktivitet humanitar, do me thonë me 300 denar ju keni mundësi me ju ndihmu një familje të varfër, skamnore, jetimove, invalidëve të luftës e kështu më rafë. Atëhere, e lidon? A kemi liridon? Rëna ka u i kuta. A kemi liridon në këto? Dhe të shvalion, a kemi? Liridon para qitu? Që që kemi në liridon? Që kemi në Atëherë, pika me të cilën do të fillojmë sonte është fjalimi motivues, do të interpretohet nga Bunjamin Selimi, i cili gjithë një dorë trokitje të madhe për Bunjamin. Që sa bukurosha, që? Në dhe vejshin dhe krejt. Ta shumë me që të të thuhe të është, hajtë Amirin, ta bëjmë një foto me Amirin. Hajtë Amirin më shvejt. Do me thonë, Bunjamini do t'interpretuje një fjalim. Bunjamini shkurtimisht është nxënës i shkollës mesme. Do t'interpretuje një fjalim të cilin e kam përgatitur duke qenë në kuadër të talentiumit që është bëjt në këtë vit. Bunjamin, mikrofonja edhe këtë skejnë, shka me shef, është të ju kja. A fillimisht, në që se ka bëjë lutëm, mos kështë njëse ko gjamilet i malë, pa ka gjasa mu të rilë mjeri. Mirë vama të gjithve të pranishme, kam derin që të përshëndes me përshëndetin më të bukuristame, salamu alejkum, dhe Zoti ju knas në gjithë thëmirat e ti dhe që jeni prezent sonte në këtë natë më vështore të neteve të kulturës islamë. Për të mos e zgjatër më shumë, do të kalojmë drejt në temë. Tema që do të prezentoj unë sot për ju është mos u dëshpëro. Sonte po shoh profile të ndryshme, pra dhe që më shtoni edhe më shumë përgjegjësinë se çfarë do të flas. Jo se nuk di ti them fjalët, por që më bën më të që më kuptoni ju më drejtësisht. Fjalët që do t'i them janë fjalë që po dëgjohen shumë shpesh, por edhe pa kufi. Janë fjalë të cilat dhe fjalët që do t'i them dua që jo vetëm të dëgjohen nga veshët e ju, por të deportojnë thellë në zemrat e juaja. Të deportojnë ato zemra ku mërzia, prenga dhe dëshmërimi ka kapluar. Në këtë natë freskuese, shpresoj që fjalët që do t'i them të jenë motivuese dhe qetësuese për ju. Të nderuar të pranishëm, ne të gjithë jemi njerëz dhe duhet ta dim që si prenga, mërzia, trishtimi, por edhe lumturia janë pjesë e jetës tonë. Çdo ditë njeriu zgjohet me probleme, ato i shprehin në mënyra të ndryshme. Mirë po, të rrallë janë ata të cilat arrin
që për problemin e tyre të gjenë zgjidhje, të kuptojnë, të marrin mësimin e gjendjes së tyre. Po dorë shumë të mos. Të nderuar të pranishëm. Të mos jesh i duhuri, të mos jesh ai që zgjidhjen e problemit të ka prioritet para aktit të dorëzimit, pa dyshim që jeta do të duken shumë e gjata, jeta do të duken shumë e gjatë, e që në realitet është shumë e shkurtër, bile që përshkruhet vetëm një ditë. Aq sa ditë do të duken të gjata, aq edhe zgjidhja e problemit do të dukej e pamundur. Andaj, të mos harrojmë se Zoti i madhëruar asnjëherë nuk i lëshon pengesë pa rishuar zgjidhjen e problemit. Bile, ai lëshon zgjidhjen, pastaj problemin. E kjo na kalon neve që ta kapërcejmë. Me që çdo problem pas ka zgjidhje. Edhe pse ai mund të zgjatë me ditë, me muaj, por ka gjasa edhe me vite. Mirpo është kalimtar. Më than Zoti po e provon durimin tënd. Dhe ne kur nuk duhet ta harrojmë atë i cili e krijoi dhe na i dha mendjen të koordinojmë një trup të tërë. Dhe një krijesë përsosur që quhet njeri, me të vërtetë është e krijuar nga dikush që meriton falënderim në çdo hap që e bëjmë. Por si të falënderojmë ti o Zot kur vetë falënderimin ndaj teje kërkon falënderim? Unë do të mendoja kështu. Ne duhet të falenderojmë Zotin mu atë herë kur nuk e kryejmë një gjë për të parën herë. Nuk arrim të gjejmë zgjidhje të problemit për të parën herë. Pra si, do tjetë kështu. Të falenderi ty o Zot që më dhe forcë e ti përballem ti problemi për herë të dy. E kuptohet çdo gjë që përsëritet edhe përmirsohet. Andaj, ne e dim që Zoti ka krijuar gjithë shka në mënyrë perfekte, mirë po ai prej neve nuk kërkon perfekcionizm, nuk e kërkon të njëjtën gjë nga ne, sepse ne nuk mund të bëjmë gjërat që i ka bërë Zoti. Andaj, mos u dëshpo sepse ti mundesh. Dhe, mos haro, se nëse nuk e ke arritur të kalosh diçka për të parën herë, nuk e ke arritur të marrësh ata që ke dashur sot, kujtoje dhe puno për të nesër. Pa dështim, nuk ka motiv, po pa motiv, nuk ka rritje të veprave të mëdha. Është kjo një thënje e përdorur nga një miku im, të cilin po e bëj edhe me emër, Gjeni Sulimani e thotë këtë. Pra, po të mos harojmë dhe të mos dëshpojmë nëse nuk vlerësojmë me pikët maksimale. Mos të harojmë se jo çdo herë më i miri është fitues. Jo gjithmonë diamanti ka vlerë më të madhe se bakrit, sepse ai që është mësuar me bakër, bakrin e vlerëson. Të mos e zgjasim më shumë dhe do e përfundoj me kaq. Të nderuar, kjo vlen më shumë ti për rini. Nëse nuk mund të fluturosh, atëherë vrapo. Nëse nuk mund të vrarosh, atëherë ec. Nëse nuk mund të ecësh, atëherë zvaritu. Nëse je në gjumë kthjellë, nëse je i ulur ngritu. Ngritu dhe shko kape atë që është i krijuar për ty. Sepse atë që ta ka shkruar Zoti, askush nuk mund ta marrë, por vetën kape sa është e freskët, se pastaj i humb shija. Ju faleminderit shumë. Arsen, hëtë në mikrofonë. Unë jam në për më vonë e lashë, se në herë për në herë që të në pak e zatë. Atëherë, apo në të regon dikush ka tha Bunjamini? Shumë e ronë këtë kjo. Apo në të regon dikush ka tha Bunjamini? Hajde? Hajde një dorë trokitje për këtë bukuroshën? Hajde? Ti. Hajde? Ka të kritë botës që që kemëri? Lajet! Po në tregonë, shka tha Bunjamini? Po, tha, kur s'mund të fluturojsh, vrapo. Kur nuk mund të vraposh, ecë. Kur nuk mund të ecësh... Kur me fletës? Jo. Sdo rritë? Po. Shka rritë? Yellow. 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 Yellow
Përderisa të bëhet gati pjesa tjetër, do të thonë prezantimi i disa mosvetënde deklaratën, derisa të bëhet gati, do të thonë paraqitja e disa biografive të shkencëtarëve. Na po fillojmë me një pjesë të shkurtër, për shembull, kë bukuroshi, hajde. Ti ti ti. Kë kë. Jo, jo, kë tjetër. Dikush që s'ka qenë, do me thonë, a ke qenë ti prom? Po. Prom, a ke qenë? Ja. Hajde këto. Hajde një duar të rëkytje për këtë bukuroshin. Sofian. Bimrin. Bajrame. U mësën shkollë të kënë? Pa. Pa. Po cilë shkollë? Të në shkollë, në Bajram Shaban. Në shkollë, Bajram Shaban. Opara. Hajde shkollë. Shka kore që ta? A me thëtë një doba të një vjesha, konga, shka po thonë? A ke dole me përshëndet dikan? A dole me përshëndet dikan, apo shka? Përshëndet. Hajde përshëndet dikan, po. Dhe o ka kamera? No, në zonë! Gjerë në vizë! Përshëndes në! Përshëndes babi, mami. Përshëndes babin mame. Kretë shokt. Kretë shokt. Edhe mua. Edhe mua. Jo. Mua e patjonën. Mua, po. Bravo. E falenderojmë televizionin Festa që përna e mbulon këtë aktivitet, si shtë herë një të trokitje për të festën. Amirin e cilë e lajë për në embulon këtë aktivitet me kamer. Në e këtu të bukuroshën që do që ashtu unë. Anis! Anis! Bukuroshën, lëtërim! Lëtërim! Dhe taftojnë bukuroshën! Këtë që që ke imnin? Anis! Anisa! Apo? Hajde, thuj e një bish. Unë e në në pavja. Qa ke qëtë më bërë kur të rritësh? Kama hongër vëtë. Mirë, dhe pesh ujë. Pa. Mirë, a ke qëtë më bërë mësuse? Pa. E se e mërë më rritë në ba. A me kur të rritësh më bërë mësuse, a ko? A pëse më bërë mësuse? E se për qëtë. Në shkolla, po? Pa. A të dojnë? Në në e nështë të po, edhe kam shkuen kohës. Thuj kam qef me mësu fëmijtë kur të rritëna. Pa. Ujtë të vetë. Vetë. Vetë, bravo. Bravo, Danisa. A e dhe një kohë? Që që kemë në? Kanita Mustafa. Njën? Kanita Mustafa. Kanita. Kanita, që më në thuj? Alhamdulillah Rabbil Alameen Rahman Rahim Malik Yawmiddin Hëbëdu a i e kënë stajnë. E dhime sërata në mështëkis, sërata lëdhine, e në amta lehin, garen më gëdu, alehin, vëllë të dolin, amin. Bravo për kanitë, një doar të rëkitë të modhe, bukur shumë. Sigurisht se është rande dhe për mu emocione kam dilema për kanitën dhe për këta qërët. Një doar të rëkitje për krejtë të apritë dhe këllushëm. Unë e kru vetë një përushë, hajde. Pa patë është jave. Që që kemi? Me lek. Me lek. Shka ki që e më po për të rritësh? Në mosë për për nga mirë. Në mosë për nga mirë. Se? Në mosë për nga mirë. Në mosë për nga Shalom. Sonde shkëmbëret të thotë. Shalom.
se kishe fukum së shumë për qenjë të të. Alo, prit, këtë u ka kam bje. Jam po i fati me Muhammed Qeliti, ju të të në ti, ju të të në qelimve, më në kushet me të në vetë. Bravo. Bravo. A di kush ka qenë Fatimja? Kush ka qenë? Shë në kamerën e geni zonë ketë. Po adhe që në mëzë? Bravo. Nëjse, ajtë të po problem. Ich bin Sarah und ich komme aus Sien. Ich wollte euch nur sagen, Aleikum Salam, bravo për Sarah. Ju do të rapidit mëve, falinder Sarah nga Vina. Vazhdojmë tutje me kush tjetër? Dikush që s'ka qenë, hajde ti Bukuroshe. Hajde. Hajde kjo Bukurosha që s'ka qenë. Dikush që s'ka qenë. Prit. Hajde, apo vjen kjo vojza, apo vjen? Jo, s'ku vjen. Hajde. Hajde, që shiki imnen këtë zona? Ek zona, mësot diku? Jo? Shme jo? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina s-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta 'alayhim. Ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Amin, mashallah. Ja pra sa po e patëm një lëgjues të mirë njohur, i cili ka marrë pjesë në go... O, kike i vogël, bre, unë me ndoha se ndo një i madhë, ke një Eduard Trokiti edhe njëherë, bravo! E, tash, dikush që s'ka qenë. Hajde ti vojtë. Prit. Hajde, prit. Sa që ke? O, ti ikë, në përse ka mirë në përse, ikë. Lashite. O, ti. Lashite, shka ti që e fuko kur të rritësh e modhe? Doktor? Pse doktor? Doktor ka që e fuko, pse doktor? Te mos e ka kamerë në këtë zonë, o, të shoqë. Ish në është njerëzit, bravo. Hajde të shok ime në recitur. Ote, mu se shtipur një me për famë. Mu se shtipur famë. Shka me bu? A ki me thonë të shka? Hajde të një vjesh. Hajde të thujë një. A më li ku të gjë, vala me vëgjetone, që në të gjë me të gjëli, të gjëli me lëkona. Në shmajit që më lëngi të po më lëngi vlo. Bravo. Në shmajit që më lëngi vlo, të amurin. Hajde ti vojtë. Sa shpejtë. Hajde. Olë, o ti. Kamera, pëshe. Pëshe në kamera. Në dikon drita në shkollë? Në shkollë, a më sënë dikon? Po. Po, në shkollë. Cilë në shkollë? Në i frashëri. Në i frashëri, bravo. Cilë a klasë? E ty të dalë. Klasë a ty të delë, do me dhënë të farën e ke kry. Hajde. Vëqë edhe ti shka ka thëmë? Kujdes me skenën. Kujdes me skenën se taj bani të në kërë. Marë që ka mirë. Qa ki që drita më koku të rritësh e modhe? Mjeke. Pse? Se ka shumë pare? Ka shumë pare, apo? Po. Edhe për mi shëru njëzit. Hajde. Shprica. Hajde, apë në reciton të shka? Hajde, jo për një duar të rogitje dritës, ka pak emocione. Hajde, drita. Hajde, drita.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul vallahu ehad. Allahu samet. Lem yelid ve lem yulet. Ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bravo. Një fakt të kike. Kujdes me skenën. Po? Eliza Osmani. Apo Eliza? Ty që ke emrin Eliza? Eliza. Eliza, shka do më bukur të rritësh? E madhe, po të rritësh. Shka do më bukur? Mjeke. Po pëse? Me shnosh njëzit. Bukur shumë. E shka për në reciton? Ilahi. E uvu billahi minë shëjtani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Elif lam mim. Zalika al-kitabu la rayba fihi hudan lil-muttaqin alladhina yu'minuna bil-ghaybi yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil-akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Bravo për Elizën. Një dua trokitje 10 sekonda. Bravo për Elizën. Bravo, bravo, bravo. Hajde bukurosh. Po. A po mjek do fora? Bemi do. Qeli, do dhe bemi. A i po shpit? Hajtë lejem, po shpit. Kjo të me thonë se është fëmijë zgjuhë, të me thonë, nuk është veç me morë mikrofonin, po po të me thonë, shka po të intereson, shka po të me vetë, apo? Që që ke emri Sunaj, mbi emrin? Sunaj Azengi. Sunaj, shka kemi në recitu? Një gjesh, apë reciton një gjesh. Hajde. Kamera. Vogël gjerë që është këmë në shko duke që se o bërë tipu që edhe në më tipu që. Bravo. Ora të familja bime? Familja mua bime? La. Ua? A që për t'ja punë ty, falim derë për zemrën e modhe që e ki. Vesh edhe një pytje. Shka ki që e vu po kur të rritësh? Doktor. Për në me? Bravo. Hajde shola ke doktor më të përbohu. Vetëm pak, a ka mundësi me liru këtë hapsiren këtu në aeromurën vesh duket me liru? Po, po! Vesh duket apet ta disa pushtime të territorit. Edhe në këtë anë të me thonë, pak ma andeju, lutem sepse nuk po mujnë me marë frimë. Edhe mërën vesh me plefon shumë. Edhe mërën vesh me plefon shumë. Që që ke emrin? Vjetar. Vjetar. Mbi emrin? Hasan. Cila klasë si vjetar? E 4. Sa vjetë i kitash? 10 vjetë. E kur jo koni vokëllë, sa vjetë i ke bosë? 9. 9 vjetë, tash 10. Do me thonë një rritë, tash e bukur. E kur të rritë është që për në me, shka ki qef mu bo? Polic. Polic? Uuu, e pëse polic? Shë kam qef. Mi rrej njerëzit, a për shka? Mi rrej njerëzit. A më cilët njerëz? Që të shavjeli. A, bravo, një dorë të rëkitje, bravo. Të më thonë është për ditë që mu bo polic. E shka për në reciton? Ilahi. Hajde. E vëshkoj kjo. Edhe një, hajtë për dhe në, hajtë me kamerën pak, hajtë dhe në. Hajtë me kamerën pak, vësë s'pi kujtuot që alit prit pak, hajtë. Erdhe shkoj kjo. Hajtë një duartë rukitjet bodhe, bravo. Hajtë të shkollin dhe njerë për njerë. Hajde, vetëm pak, vetëm pak. Ku jemi, a jemi t'i kona, si jemi t'i kona, ku jemi? Hello, vetëm më të më. A kemi t'i kona? Dhe mas, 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 dhe mas. Hajde edhe Q
emri një bëfa si, si e ki emrin? Kanita Ramoni. Kanita Ramoni. Kanit, sa vjetë i ki po? 8. 8 vjetë. Edhe, cilën shkollë mund sëmë? Baram Shabon. Më në recitohë në shka? Po. Skanderbeo, i okën jam për të njoti, se ti luftove për arbëri. Emri të trim skender në zemra, ato në e thëmë për arbëri. Trimi i mire me shumë shoko, për ty këndër, qilë në e tërë. Bravo. Vetëm pak, tash do të kemi një pjesë tjetër. Sotë matë masë kamera ju. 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 Sotë matë masë edhe vetëm pak, vetëm pak, dhe pa kisha lutë di kanë prej asistencës atje me brunë, kemi një kolë, të cilin dhe të shëtojmë të me thonë një kolën po topin në kolë, a kolë që me bru kolën? Që të shëtojmë? Jo, jo, jo më shty, jo më shty. U marrë veshë mos e ka shurë. Ti si përfaqësues i delegatëve këtu, e ke dhënë deklaratën se s'kemi me po shurë. Jo, pa ki jam punëtore. A zë ta mojmë dhe në fund? Po. A zë një kuftë. Punëtore të në fund. Dhe sa të vjene kullu me kam një pytje, vetëm pak në se ka mundësi. A po të gjojme... Jo! A ka këtu në mesin e juftë që dikush që merret me poezi frit më dhejnve? A ke shumë kishtë e ka ka dikush që merret me poezi? A ka dikush që merret me poezi? Në që agronit, a për agronit e dhjim? Jo tjetë, a ka dikush me poezi që merret, kush? Ata që dëshirojnë me morë pjesë nësër mërëma e kemi natën e fundit, për si vjetë të kam fjallëm, do të kemi mërëmje poetike. Do të recitojnë pjesa kryesore të mëdhonë ashtë recitimi i poezive të cilat do të dërgohën dhe janë dërgu prej poetëve. Ata që kanë dëshirë me morë pjesë, ama të pak të në tjetë në shkollën e mësme, dhe tjetë poezia mirë, le të dërgojnë në Facebook. A e dhim ku me dërgu? Unës për shumë kishtë asa vetë janë për me shkru poezi. Ka dhe me thonë, apo? Ka, apo ka? Mirë. E dërgoni në Facebook, kërkoni emrin tim Arsim Jonuzin në Facebook dhe aty dërgoni poezinë në punës e po kam dëshirë në mund pjesë në mbrëmjen poetike, a kumë tu? I presë poezit dhe risodën në sëpish. A është e qërë? Po. E tash. Hajde të bukuroqe, hajde të qërë. Apo në mune! E dhe topin. Me në topin, dhe që do? Edhe tash, jepe me konë shute dhe me dhonë dhonë. Dhe që jo shumë. Bravo, një do e trotit. Ajde ti bukuroshe. Ona e shmajt ka libre të komën si pak më mbraba me shku sepse s'po kemi hapsirë të madhe. Lunë t'i kamerë, se lunë t'i kamerë. A po të gjuhemi, ona e majt ka libre të komën si pak më mbraba me shku. Falim të një të kuptim. A bërë me shëtua! A shëtuve, dhe gullë. Bina të ndërë, bina të ndërë, bina të ndërë. A të bukurushe? Hajde, shëtojnë për me dhonë dhonë. Ha? Bravo. A me punë në bëja? Po, oke. Hajde, ti bukurën shi vogën. Hajde, ti. Jo shumë. Ose shëto shumë. A bërë me shëto? Hajde, bukurosh? Ej, a për me në qëtu matë këtina? Bro, jo, ta është dikush ti, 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 po, edhe ti këton, jo, lejë të obin.
akomot si mu largu pak. Okej? Okay? Akomot të mirë, edhe të mira largu më pak, sepse ka vend për krejt. Jo me top, le topin, po me përkullje, me skleka, që s'to shifë. Hajde kush po banë ma shumë. Kadı kadı don mi meren? Haydi. Tamam. Çocuk yine imrat. Andri Şamoni. O tendre de ti. Yine ne imrutte? Haydi öyle ko. Haydi. 3 4 1 2 3 6 7 8 9 10 11 12 20 dhe 22, 23, 24, qershor, korrik, pusht, shtator, tetor, ejte, e premte, e shtun, e gjelbër, e bar, kretë pitesën, bravo. E shpallën fitusin, jeronimin, bravo për jeronimin. Hajde ti, bukurosh, hajde ti, hajde. Amen. Gati? 3 4 tash 1 2 3 4 5 6 7 8 tim duket si se bu bash mir nejse hajt vazhdo vazhdo 5 9 10 11 14 65 Bravo, 65, e shpallë fitusin me 65 topa. A jemi gati me përgatitjet? Ja. Ja, ja. Dikush më ka thonë sot me recitu një ilahi, dikush për të ndajve ashtë këtu? Jo me mejta, mejta. Mejta, qëj. Ashtë këtu, apo së ashtë? Po, po, ama së përde. Mas pas e kamera. Po shkoj me mejta. Jo, jo, më ka thonë dikush sot mua. Po, qëtë shto? A gjendet këtu në mesin tonë? Po, po! Nani në shumë? Qe, qe, qe. A është, a pas është? Qe, qe. A kemë ty, a po? Cili? A po del? Hajde, një duar të rokitje, bravo! Që e kam lirë korajon. Topa topa, hajde, kalzoj botën si shëke emrin. Rëllin, mbi emrin? Salini. Rëllin, ku po mësona, po mësot një tonë? Kashë. Lasatej. Shka do të nga recitojsh, Ramen? Ilahi. Minse edhe Ramazan. Lumët në kush po në vjen, dhe shumë të mirat po në vjen, kushi monim po në shton, Ramazan o fation. Kushi monim po në shton, Ramazan o fation. E mirë ser dhe Ramazan, ti e cën qdo musliman, që një vjetë malim ka Shëm me bëjftar E mirë sërë dhe Ramazan Ti e cëmë të musliman Që një djetë malim kamar Në shëm me bëjftar Dumaj që të dy ty vlerën Për gjennët e ka qelderën Vepra Shumë fisë zoti në i pagun Veprat mirat kusat mun Shumë fisë zoti në i pagun E mirë ser dhe Ramazan
Seni yetmalıyım kamar, akşam hep o iftar. Emir Serdar Ramazan, diyet zanç domuz piman. Seni yetmalıyım kamar, akşam hep o iftar. Okay. Hadi bugün oruç tutacak ki himnin kadına? Triumf. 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 Çka dhe me thonë triumf? Kur triumfon dishka. E çka dhe me thonë kur triumfon dishka? Kur fiton dishka. Bra, triumf. Çka përna reciton? Bravo për triumfin. Triumf. A bën me dhe çka do më bëu kur të rritë të gjimat? Me lojta. Si kush, si Messi, apo? Si Messi, a si Ronaldo? Si Ronaldo. A, një. Kush është me Barcelonën e ngrejt dorën e majt? Me dorën e majt, kush është Karaoli dorën e gjatë? Kush është ka Brazili? Ama Gjermania fitoj. Hajde këto tri vajzat i kemi një duar të rokitje të vane. Hajde kam zona që shukë i emrin. Hajde i dhe dhe liu. Në shkolla në imë trashë në klasa e 5. Alvira Isaku. Në imë frashëri. E 4. Gavera Ismaili. Në imë frashëri, klasa 4. E ti? Ajë, së paska. Ajë. Tani e ftojmë me dorë trokitje të mëdha Faruk Asunin. Në këtë botë i vetëm jam, s'kam bab, nuk kam as nan. Shumë lot këta sy më kanë lotu,
paska më kush me më përqafu. Shumë lot këta si më kanë lotu, paska më kush me më përqafu. Fletore shumë, beson janë ba, po s'ka të shpia, kush me mi pa. Fletore shumë, beson janë ba, po s'ka të shpia, kush me mi pa. Dëshiroj Farukit suksesin e karrierën e ti. Kush është dhe dikush atë në vërë? Leftojmë me shumë dorë trokitje Esat Azizin. Hajde Esat. Dhe Esat thiren toke zan, dhe i sa djeli të rezon. La ilahe illa Allah, ka me thon. Kam dëshirar mishte fes, meraj nëzjer faqën e zez. Na shmojnë e ofendojnë, e në prendes. Të sulmojnë e robërojnë, të njëllosin si të dojnë.
Por ti qëndro, se ti e feja e varëntet, e ndriqove gjithë dhunjan, për njerëzimin selamet, në çdo kohë gjithë herje. Gjoja ti e felik dhe se ti për botën var je rezik e vërteta u pengon andaj duan të mbuloj e të mveshin zdo ndy të shtrembëruj të sulmojnë e robërojnë të një losin si të dojnë por ti qëndroj se ti e feja e vërëtet e ndriqo çdo kohë gjithë herje kon hapi rreze ti moj drit e rësiren ti godit dritën tone zoti e shton anë mban zemra Shqike. Se qatë shumë në këtë zonë bukur edhe një duartë rogite për e sotit, bravo e sot. Regjia, para se të shkojmë me biografit, e kemi edhe Drenushën, e presim Drenushën me shumë duartë rogitje, do të atdoj një lahi shumë bukur, hajde Drenushën. Probleme teknike me këtë projektorin. Besa të regullojmë, e kemi tash Enisën, e përshëndesim me duart rogitje. Hajde Enis Porta. Selamu alejkum. Prej se erdhën këtë dynja, babaj
işte fukara, her pahangar, her papi, mışkoyi muk yok femiri. Her pahangar, her papi, mışkoyi muk yok femiri. Bir bayram şum kamara, zifnit yerime dol sokak. Veç prey dere işi koy, köy melote dhe lak moy. Veç prey dere işi koy, köy melote dhe lak moy. Varfer edi, eve dot boy sabır skader. Sen ukiyami pasur veçti, memutyeşik naçur ozat. Une yami varfer edi, eve dot boy sabır skader. Sen ukiyami pasur veçti, memutye şik naçur. Eşik ay babam tuşa, ifşe flotat mos me pa. Şveyti hidem përçafim, şun te duo babim. Şveyti hidem përçafim, şum të duho babim. O zat, une jam i varfër edi, edhe do të boj sabër s'ka dert. Se nuk jam i pasur veçti, me mu tjeshik naçur. O zat, une varfër edi, edhe do të boj sabër s'ka dert. Se nuk jam i pasur veçti, me mu tjeshik naçur. Faleminderit edhe ty Enes. Kjo është hajde Aliku. Hajde. Kemi disa probleme teknike me rregullimin e projektorit dhe ndoshta do të vonohemi pa ka jeni lodha jo. Ndoshta fëmijët jo, ndoshta këto më gjetet e më vjetrat po. U vani edhe pak durim sepse ka ku. Është ora 11. Jeronim, që që ke emrin? Se kam emrin. Më falë se të kam përzi me jeronimin. E ke emrin? Lahet. Lahet. Ndukot se prom i thash dishka Lahetit, a të thash dishka prom, ajo. Shka thash? Fa me veç vazhdo që shtu. A dhe të mënë, kam dosh me thonë se po prom mire dhe... Apo, e sot e shka do të akrojsh? Cilëm? Për gjenet jam për malu. Ajde ali koft. E për shëndesim me një dorë trokitje. Ajde për malu dhe ju qefë për gjenet. Bravo. Grup në zema, mu ka bo, e po mështime, qa me zo, sa masakrat, në siri, kërkoj tishma, ata fëmi. Shku para zotit që m'ka fali për gjokë.
Volejt. Vazhdojmë tutje. Eftojmë në skenë Muhammed Hasoni. Hajde Muhammed. Në bot i vetëm jam, s'kam bëm, nuk kam as në. Shumë lot këta sy më kanë lotu, se s'ka më kur me më përqafu. Shumë lot këta sy më kanë lotu, se s'ka më kur me më përqafu. Mikrofonat kanë më prish, sezonu shumë i madhi, lart, bravo për krejt, një lart rakitje, po kur të doni me mikrofon, pak ma lartë du të me mojta, se mundet me na prisit të kona, a rëvëllu që të shka? A rëvëllu? Mine, kemi edhe këtë bukuroshën, e pysë me që që ka ibrin? Altina Zaimi. Sa vjeqari e Altina? 6. Cilë në shkollë? Në Takif Kolec. Ah, bravo. Shka do më bua kur të rritësh e madhe? Të mësoj. Kur të rritësh e madhe, shka profesionit do më bua? Shka ki që më bua? Suse. Suse? Bravo. Hajde, tash shka përna reciton. Kulluku rata o samet jemi elit jemi ullet me kuku vëna fatani. Bravo. A jemi gati? Sjemi gati. Hajde, Eminja me këtë vazën. Eminja, që që ke emrin? Eminja. Ermina. Shkollë? Talisa dhe mesë. Svicër. Klasër? E pesta. Pesta. Shumë rrallë. Eta, shko për në recitoni ju dhja? Lahjen Muhammed. Bashka, po? Hajde. E gjithë bota, sot u shton, qdo kryes, e u gron, la ilaha, illallah, Muhammed, Muhammed Rasulallah, si të shoh, botën unë pa, Cevahir, tam na zemlji.
Hadi şu bir bukur olsa. Sizi giyirin. Fizika. Ne yapacağım ya? İşte fizika. Matematiksiyen. Hana. Hana lozanyare. Terine de bon. Ustari de van uvar. Rugun yandri çon. Sey çeşur hana. Në netët verore. Si fityre bashës. Në qaste gazmore. Hana por si nuse. Me shumë bukuri, për rrët shikojnë o yje, dhe qeshin si fëmi. Bravo. Do me thonë, ju lutem, tashmo nuk kemi ku, sepse po e lëshojmë këtë biografinë e shkencëtarëve, po para prakisht ta recitojnë një poezi e dhonë. A jemi gati? Ashtë po ke gati. Autobuzi. Автобузи, автобузи. Po dashka me ndërprejë se të lishojmë këta. Një dorë trokitit moda, po zba një shumë, a përqime në komedje. Që, e urqo. Ju lutem për pak qetësi, a kuptum? Qetësi? Ishte fizikant, matematicient, filozof, dhe mbi të gjitha ishte njëri. Ai në botë jetë shumë me emrin Avicena. Libra më e njohur e tij është Kanoni i Mjekësisë, që ndryshon jetën edhe si enciklopedia mjekësore. Në këtë libër flitet për mjekësinë e përgjithshme dhe farmakologjinë, ku nga lënda e farmakologjisë përshkroi mbi 760 vargje. Ibn Sina, kontribut të madh ka dhënë shpërblimin e këtyre sëmundjeve si njohja e natyrës infektuese të tuberkulozës, sëmundjet e përhapura për mesurave të zeza, sëmundje e meningjitit e të tjera. Ai dha kontribut të madh edhe për anatominë. Gjithsesi, përshkroi se aorta përmban tre valvula, të cilat hapen kur gjaku e vërshon atë që del nga zemra gjatë kurjes dhe mbyllen gjatë birimit të zemrës me qëllim që gjaku mos të kthehet në zemër. Ai gjithashtu pohon të se lëvizjet muskulore janë të mundura për shkak se janë të inervuara nga nervat. Kanoni i mjekësisë, që nga shekulli 12 deri në shekullin 17, ka qenë udhërofyës i kryesor i shkencave mjekësore në Perëndim.